Përshëndetje, sot do të kemi një part 2 të challenge-it që unë e kam shumë qef, që aplikacionit të të zje se ku do të ha unë gjithë ditën. Pra do tjetë restorant, shtëpi, supermarket, restorante kineze, japoneze, tajlandeze, McDonald's, nuk e di. Unë di që do të shojmë bashk të gjithë procedurën, kështu që pa unë burko, tani presim dhe shojmë këtu se çfarë do të zje të aplikacioni jonë për mëngjes. Presim dhe shojim! Dhe ja, aplikacioni zgjodhi që unë të shkoj ku të dua për mëngjes, kështu që shkojmë bashkë dhe e shoh rrugës, asu nuk e di se ku të shkoj. Ndërkohë që jam duke ecur, dua t'ju tregoj pak outfit of the day. Janë këto shapka që janë gold bashkë me çantën. Gjithashtu është kjo bluza oversize, edhe këto streçet e shkurtra. Meqense mëngjesi ishte që ta zgjedh çfarë të dua unë, atëherë unë zgjodha që të marr diçka këtu në supermarket dhe më pas të dal jashtë. Të gjej një vend ku mund ta konsumoj mëngjesin dhe t'ju tregoj edhe ju se çfarë kam zgjedhur. Shkojmë bashkë dhe zgjedhim mëngjesin. Po shikoja ndonjë frut, mund të marr mix frutash ose thjesht mango, ose mund të zgjedh ndonjë banane. Tani do peshojmë bananen dhe shkon më pak se gjysmë euro. Mbase mund të shikoj ndonjë qumësht për mëngjes. Është këtu, qumësht e bio. Ose edhe ky. Po vazhdoj të shikoj akoma ushqime dhe duhet t'ju them që mëngjesin po e zgjedh të shëndetshëm dhe gjithashtu që të kushtoj sa më pak, sepse po të kisha zgjedhur të shkoja në restorant, do kushtonte më shumë, kështu që pse jo të kursejmë dhe mbase dreka ose darka do na harxoj shumë se varet çfarë do zgjedh aplikacioni. Dhe ndonjë croissant nuk do ishte keq për mëngjes, ky me fara sesami duket shumë i mirë. Ndërkohë jam duke kaluar këtu dhe shikoni se Haribo ka. Do doja shumë që të merja ndonja, por jo, na mos bekabime, mos u tundo. Dhe tani gati për t'ju treguar çfarë do ha për mëngjes. Atëherë mora këtë brioshin me para sesami. Ta ka shto njërë se po më hajtë shumë. Gjithashtu mora dhe këtë bananen dhe një qumësht bio, mund të shikoni. Kemi thikë. Dhe më bëftë mirë. Dhe shmo pikëtoj. Është një mëngjes shumë i shishëm, unë po vazhdoj ta mëngjesin dhe bashkë do shihemi në drekë, të shohim çfarë do thot aplikacioni dhe më pas do shohim dhe darkën, por deri atëherë prisni këtu. Tani është momenti i drekës, kështu që e vendosim këtu aplikacionin dhe shohim se ku do të shkojmë për drekë, do të qëndrojmë në shtëpi apo ku. E shohim bashkë. Dhe si që mund të shikoni, na ka rënë që të ha ushqim tradicional zviceran. Nuk e di sa do t'ja arri, por po dal tani dhe po shikoj se ku ka këtu më afër diçka zviceriane. Ikim bashkë. Mund të shkoj atë ky restoranti poshtë pallatit, por më mirë po ik sepse këtu kam qenë një herë dhe s'dua të bëhet video e përsëritur. Hipa në tram sepse këtu është shumë freskët, ka kondicioner të ndezur dhe rrugës ishte super vatë. Janë temperatura rreth 40 gradë. Më shkruani edhe ju se si jeni me temperaturat në shtetet ku jetoni sepse këtu në Zvicër erë parë që është bërë shumë nxehtë. Sapo kam ardhur në një restorant edhe të shikojmë çfarë të përsëris. Këtu është me vetë shërbim, kështu që po zgjedh pirun, thik, luk nuk e di nëse do marrë, po e lej njërë, të marrë dhe një piru pak më të masë, edhe një picet. Sa po jam ullur dhe do t'ju tregoj tani se çfar kam porositur. Kam marrë një gatim shumë tradicional me spinaq që është këtu në Zvicër, ju mund t'a shikoni. Gjithashtu kam marrë edhe tortën me moll që është shumë tradicionale dhe kjo. Edhe uj është zviceran, mund t'a shikoni. Dhe gjithashtu kam marrë dhe një salat. Kjo salata serviret të kjo si tas prej gjami. Më falin që fse bëhet curmë, por normalisht tu ka dhe njërës të tjerë dhe nuk mund t'in taloj.
dhe ka marrë këtë salatën që është e përzierë me kastravel, domate, djathë, ullinj, qep. Tani do t'i provoj dhe do t'ju them përshtypjet e mia. Si fillim e largova pak ëmbëlsirën sepse do ha njëherë të kripurat. Do pi edhe ujë se është shumë vapë. Dhe ta provojmë këtë si tip torte të kripur me spinaq. Ushqim zviceran. Nuk e di nëse ju keni provuar nga kuzhina zviceriane, por e kanë shumë të çuditshme, duhet të kesh shumë shije që ti pëlqesh, sepse shumë njerëz nuk i pëlqen kombinimet që bëhen këtu. Kjo qen ka shumë e shijshme dhe është e shëndetshme sepse është me spinaq. Deri tani kjo notën 10, shumë e mirë. Provojmë pak dhe nga sallata. Na fluturoj një domatëk. Sallata që ka shumë e freskët dhe do marr këto speca sepse këto mua më pëlqen shumë dhe ju e dini, ju që më ndiqni prekosh e dini që specat janë ushqimimi preferuar. Të freskët, të ëmbël, shumë të mirë. Mua është duke më shijuar shumë dreka. Do shihemi pak më vonë kur të provoj ëmbëlsirën, ndërkohë që tani po vazhdoj të atë kripurat. Dhe ja, dreka ime mbaroi, e kam ngrënë të gjithë tortën me spinaq dhe tani gati për të provuar këtë kekun me moll, që duket shumë i mirë, të shohim si do jetë. Më duket se është dhe me kanel, sepse ja duket këtu sipër. E provoj. Ka shumë shije molle dhe shumë shije kanele, është shumë i mirë, unë po vazhdoj të ha, ndërkohë që bashkë do të shihemi në darkë, sepse do të shikojmë se ku do të na çojë aplikacioni. Shihemi më pas. Tani gati për të parë se ku do të na çojë aplikacioni për darkë dhe e shohim bashkë këtu. Ku do të shkojmë, e shohim. Aplikacioni na tregon që ne duhet të shkojmë dhe të ham ushqim tajlandez. Dhe shumë nga ju në postimin tim në community në YouTube më keni shkruar që donit të provoja ushqime tajlandeze ose kineze dhe ja, u plësua një nga dëshirat, ju që keni komentuar për ushqim tajlandez, më bëni një koment që ta di. Tani shkojmë, por si fillim unë duhet të ndrohem, pra do e ndroj pak outfitin, do vishem për dark dhe kështu do të shkojmë që të provojmë ushqim tajlandez. Ikim. Unë jam përgati për të shkuar tek restoranti tajlandez. Ky është outfiti im dhe ikim sepse po bëhet vonë dhe duhet të ham dark. Sa po kam arritur te kjo qendra, ku kam bërë part 1 challenge-in, pra që aplikacioni zgjedh ushqimin, dhe atëre lutesha shumë që të më binte ushqimi tajlandez, por nuk më ra dhe tani jemi pikërisht ku dhe ja ande nga lexon Bua Guam. Është restoranti ku do shkojmë. Unë më duket se do marrë këtë ushqimin këtu. Më duket, por nuk jam e sigur, të shoh dosjet dhe do t'ju tregoj më pas. Se jashtë apo më ka ardhur pjata tajlandeze, atëherë unë vendosa që të marrë orizin tradicional tajlandez, i cili është Thai curry. Ju mund ta shikoni, do t'ju tregoj edhe këtu në video, se për kë bëhet fjalë. Dhe tani s'më duhet gjë tjetër vetëm se ta provoj. Ju betojmë që nuk e kam idenë çfarë është, vetëm orizi njoh, këto nuk i njoh. Orizi nuk ka shije fare, as kri, po as vaj, as e as e, është vetëm orizi bardhë. I zjerë edhe kaq. Tani të shikoj, se normalisht nuk ka shije se do përcihet me këto. Duket se është pulë me keri, nuk e di. Nuk kam çfarë të them, nota 100 nga 10. Gjëja që më pëlqen më shumë tek ushqimi është kjo salca që përveç se me keri është edhe me pikante, nuk e di po ka super shije. Dhe në momentin që do ta bashkojmë dhe me këto orizin, do jetë një kombinim perfekt. Unë po vazhdoj ta ha, ndërkohë që po e shoqëroj edhe me pak kola, sepse normalisht ka ato shije të çuditshme tajlandeze dhe pak kola ma bën mirë si për shpëlarje. Do shihemi pak më pas sërish. Unë go paq shumë, sa kam lënë vetëm 2 lugë oriz, edhe gjithashtu kam lënë edhe pak nga salca sepse më tej ngopin.
Kjo ishte video për ditën e sotme. Nëse ju ka pëlqyer, mos harroni të bëni një like dhe nëse shkojmë mbi 3000 like, unë do të bëj part 3 sepse më argëton shumë ky challenge. Pastaj do të shihemi në videon e radhës. Ju fus.